Jemi rikthyer në studio dashumi që jemi në pjesën e tretë e emisionit Mirëmëngjes Shqipëri dhe tashmë është momenti për të folur për një super shfaqje. Po, super shfaqje, duke qenë se tashmë prej ditësh ka mbledhur shumë publik për të parë pikërisht shfaqjen që jepet në Teatrin Kombëtar të Operës dhe Baletit. Bëhet fjalë për Gratë e Kazanovës. Do të jemi sot në studio pikërisht me Indrit Çobanin, regjisor dhe aktor në të njëjtën kohë, sigurisht në vepër luajn edhe Andja Xhunga, po edhe Rozana Radhi. Mirëmëngjes Indrit dhe mirë se erdhe. Faleminderit. Aktor, domethënë regjisor si në përgjithësile. Mua më pëlqen të prezantoj regjisor, po ti më shumë dikohë të fundit po. Jo, te kjo shfaqje po them, specifikisht. Po, te kjo shfaqje po, po më shumë dikohë të fundit na ke surprizuar edhe me regji, ke vënë Edmundin në Teatrin Kombëtar që do të thotë është një arritje. Po, po, faleminderit. Ani un jam kurioze, përpara se të nisim, kur Flori po prezantonte këtë shfaqje, po thoshte që është shfaqje e shkëlqyer dhe vura re një shprehje tuaj shumë modeste. Pra duke cilësuar, pra shumë modestisht. Realisht, a është shfaqje e cila vërtet përpin gjithë publikun? Shiko, mjegula po ka filluar të shpërndahet. Ka filluar të hapet fjalë. Kam edhe sa mora edhe njoftimet e fundit nga Kuksi që edhe atje, domethënë po ti shkove në Kukës? Shkova dhe. Në pas ka dëgjuar. Po patjetër të lutem. Ne jemi zëri i gjithë shqiptarëve çdo mëngjes. Po ka vetëm për mua ka vetëm një gjë që duhet të udhëheqi në raport me skenën, që është përulësia, modestia. Tani unë e kuptoj Flori komplimentin dhe dashamirësinë që ka, po shfaqja me të vërtet po shkon shumë mirë, ka një marrëdhënie shumë të mirë me publikun. Po edhe ne aktorët besoj që, domethënë, sa e shijojmë edhe vet kënaqemi, domethënë nuk na lodh ideja apo telefonata e regjisorës që thotë shfaqje 4 ditët kur na jep data, domethënë është na vjen si lajm i mirë, nuk na vjen si një zënie kohe, po si një pasurim i kohës që ne kalojmë me njëri tjetrin. Ajo që më bën përshtypje i ndritë dhe çka është për të vlerësuar në rastin konkret është gjetja e re për të bërë art. Për sa i përket pikërisht një vendi ku ndoshta nuk e kishim menduar që mund të ndodhte, Teatri Kombëtar i Operës dhe Baletit. Si po, si u shkoi në mendje? Ne dalim në hall. Po pikërisht në hall i katit dytë. Dhe jo në skenë. Po, është një hapësirë shumë e mirë në fakt. Kuptohet, domethënë teatri i fjalës apo i prozës, siç e quajnë fakta teatrin tonë që bëjmë ne, nuk është fort i rrahur në mjediset e teatrit të operas. Aq më tepër te holli, po holli është një hapësirë e cila është në opera është vazhdimisht e angazhuar me aktivitete nga të gjitha zhanre, domethënë qoftë nga artet pamore, qoftë nga libri, domethënë dhe mendoj që e plotson atë puzzle-in edhe hyrja tani edhe përdorimi i hapësirës edhe nga aktorët e skenës. Për më tepër pastaj mos flasim për koncertet recitale që bin ato koncertale, më fal, të instrumentistëve apo opereta të vogla që ato i kanë të repertorit vetë i kanë shpeshta në hall. Kështu që mendoj që është një hapësirë e mirë. Është kështu, është krijon edhe një raport krejt veçantë me publikun. Flor, sepse afër, jo vetëm që është afër, po ti del nga ajo marrëdhënia standarde, domethënë që krijohet ajo ndarja kështu e skenës me audiencën, që fiken dritat, që dëgjon një zë që thotë që njofton që shfaqja po fillon. Domethënë këtu është janë thyer këto bashkë. Janë thyer këto, është marrëdhënie krejt tjetër, domethënë janë shumë afër aktorët me spektatorët. Për më tepër që edhe shfaqja Gratë e Kazanovës që ne po luajmë tani atje, është e ka shumë të nevojshme marrëdhënien e drejtë për drejtë me publikun, pra ne i drejtohemi konkretisht, realisht, do më thënë publikut, jo si një mënyrë të thëni, po konkretisht, do më thënë, eftojmë në të marri pjesë dhe me njëherë ne bëhemi si një e tërë atje, pra si e tërgojmë atë historinë që kemi për të rëguar, të rëgojmë mes njëri tjetër. A ka një tjetër të veçantë kjo shfaqje për ty? Po, sigurisht më, çdo shfaqje ka të veçantët e veta. Po, jo, kjo specifikisht. Për Andjen, thotë tani, që luajmë Andjen, mirë, po, pa tjetër. Do më thënë, kjo është era parë që luajmë ne. Që luajmë bashkë në skenë, po. Po, në skenë, edhe është mirë, në fakt, është bukur, sepse, do më thënë, asgjë më shumë se sa të krijosh kujtime, memorie, do më thënë, ajo është një nga gjërat e mira, të kesh kujtime të bukura, do më thënë, edhe kështu që kjo shfaqje, do më thënë, veç të tjerave,
do të bëhet mend edhe domethënë për do krijoj gjithmonë një asociim të mirë, një memorie të mirë kështu për ne të dy që domethënë kemi kaluar kohë në skenë. Procesi provave ka qenë shumë interesant, atipik nga gjitha të tjera domethënë sepse bënim prova ajo Lante Enat un bëje tekst. Domethënë kështu që është shumë kështu. Po është histori personale, po është e bukur mes ne. Pra interferon prova në shtëpi dhe Ana Sjelltas nëse ka ndonjë debat të mbartur në shtëpi gjatë kohës që jeni në skena reflektohet apo jo, jo, arrini të kontrolloni këtë? Jo, ne jemi stërvitur, domethënë edhe të gjithë aktorët kur vinë për të luajtur në skenë, të gjithë vinë me një histori në shpatulla personale. Domethënë diku atje i ka zënë njëri rrugën me makinë, është i nervozuar, një moment bashkëshorti apo gruaja apo mamaja apo çfarë si ka motra, vllai i ka thënë që gjithmonë mi lë rroba të rmuaj edhe ai. Domethënë po ne jemi të stërvitur për ta tekaluar këtë që kur vinë në skenë, domethënë e arrim ta bëjmë atë ndarjen mes realitetit jashtë dhe realitetit teatror, kështu që domethënë nuk ndikon kjo është. E në fakt, nëse do t'i referoheshim edhe aktorit të tretë që luan në vepër, përveç Andjas si regjisor edhe aktorët ty si aktor, një vlerë e shtuar përsa i përket këtyre lloj veprave, këtij lloj stili dhe këtij lloj komunikimi me publikun, është edhe Rozana Radi, që e kemi parë edhe tek aflasim për burrat që ka shkëlqyer pikërisht me performancën e saj, duket sigurisht u bashkojnë në një treshe tashmë për të thyer dyert përsa i përket të themi edhe biletave, po edhe për të kënaqur njerëz. Po, shikom, me Rozin, do më thënë, përveç se është një shoqe e vjetër, edhe shoqe e mirë, kështu, edhe kemi gjithmonë kështu një marrëdhënie të gëzueshme me njëri tjetrin, ajo është e reflekton edhe në marrëdhënie pune këtë gjë, sepse jo gjithmonë njerëzit janë njësoj, do më thënë, në punë edhe jashtë saj. Edhe do ta nënvizoja marrëdhënien me Rozin në skenë si një nga marrëdhëniet komode që unë kam jetuar në atë raportin tim që kam me skenën. Do më thënë, është me të vërtet një nga ato partnerë që ti do doje të kisha atje në krah, sepse është tamam nga ajo që ti mund të rëzohesh, po e di që nuk bie, do më thënë, e ke gjithmonë, je i bindur që dikush do e zjasi dorën për të të mbajtur ty. Kështu që, që të them, do më thënë, me Rozin po kalojmë shumë mirë edhe nuk e di, ndrojmë edhe kështu, kemi raport shumë të mirë me njëri tjetrin, domethënë edhe me Andjan, të tre, domethënë edhe shumë mirë. Presim tani se kemi qenë edhe në Durrës, që kemi në shfaqje, do të nisim edhe turne pas pak, mezi po presim domethënë që të fillojmë edhe po kemi këto 4 net që fillojnë sot një herë në teatrin e operas. Me njerëz sa ndajmë bashkë do ikim bëjmë sa prova. Kështu që është shumë mirë. Rozi ka edhe këtë, ka sens shumë, s'ka nevojë ta them unë se dihet, po ka shumë muzikalitet edhe të ndihmon shumë edhe në mbajtjen e temporitmit të shfaqjes, domethënë është ditë hy në ditë hy të menaxhohet, ka bi energjinë ku lë njëri ku dhe edhe tjetër kështu. Indrit, megjithatë nuk kryet fjalës se që është një shfaqje atipike në kuptimin e artistik, stilistikës së saj, vjen tek holli i teatrit operas dhe baletit, pra ka është më afër me publikun, ikën nga klisheja, po themi e teatrit dhe shfaqjeve të tij. Si ta kuptojmë ndryshe? Ka një reagim dhe ndërveprim edhe me publikun gjatë kohës që ju performoni këtë shfaqje? Shiko, shfaqja ka disa komunikime të tipit, disa monologje të tipit one man show që janë direkt që ti e përfshin publikun dhe i flasë publikut në vetë parë, pra. Nuk i flasë si personajë që po, do më thënë, unë i drejtojmë realisht publikut. Edhe pastaj, këshu është ndërtuar shfaqja, që unë komunikojmë me publikun dhe iki nga njëra gocë të tjetër, nga njëra gocë të tjetër, dhe për çdo rrugtim që bëj nga Rozi të Andja, pastaj nga Andja të Rozi, apo nga Rebeka të Kristina dhe Ana Sjelltas, janë emrat e personazheve të tyre, unë komunikoj me publikun, edhe ata kanë drejtë edhe të t'japin një mendim, që kujdes se, dhe më të thuaj këshu, se mund të t'apsosh keq, sepse personazhi im është një djalë të 40-at, i cili ka vendosur të bëhet baba,
Edhe, po, sigur, nuk doj që të martohet, pra nuk doj që të ketë një grua në shtëpi, do thjesht të ketë një fëmijë, po edhe ai fëmija ti e diku, domethënë. Mos ketë bëj fare me këtë babat. Të kujdesen edhe, domethënë, ky thjesht të ketë atë ndjesinë që është babat, ta takoj atë kur do ky, ti zgjedhë ky të gjitha ditët e përgjegjësitë që duhet të marri. Edhe për këtë proces tani njihet me këto dy gocat, po nuk e di shkreti se kë ka njohur. E se si përfundon pastaj kjo histori, e se kush është ai apo ajo që e donte vërtet që fëmia të mbetej në kujdestarinë e kujt, edhe se bëhet me fëmijë. Mos e trego të gjitha. Mos e trego të gjitha duke filluar nga sot për 4 në të rresht, apo jo, në teatrin në TKB, Teatrin Kombëtar të Operës dhe të Baletit në orën 7 si zakonisht. Në orën 20. Në orën 20 është 70 minuta shfaqja, pra është 1 orë 10 minuta, prandaj edhe ne e kemi lënë orën 8 që domethënë është një orar i mirë mendojmë edhe për ata që dalin nga puna në orën vonë, 4-5, pra ta kenë atë kohën e mjaftueshme për të bërë atë çfarë kanë për të bërë në raport me detyrimet e tyre, pastaj mund të dalin për shfaqje, dhe meqense zgjat dhe pak, pastaj nga ora 9 e mbrapa mund të është shfaqje që e pëlqejnë shumë vajzat edhe gratë. Vërtet. Po, se kanë një triumf. Vajzat edhe gratë janë kanë të lirshme në fundjavë. Kanë një triumf. Jo, ora 8. Faleminderit shumë që ishit me ne dhe suksese. Faleminderit. Mirë, në fakt teksa ne marrim buzëqeshje mbi shfaqjet e ndryshme, nga ana tjetër duhet kemi parasysh edhe disa këshilla, dhe është pikërisht momenti që do të ndjekim së bashku disa këshilla nga kardiokirurgu Sabian Memisha, i cili flet mbi kategoritë më të riskuara nga sëmundjet e zemrës, ndikimin e Covidit dhe na jep disa këshilla të vlefshme për një zemër të shëndetshme.